Prespa, destinacion tërheqës për turistët. Parku kombëtar i Prespës në Korçë, i ndodhur 45 minuta larg qytetit, në këtë ditë të gushtit ka tërhequr një numër të madh turistësh vendas së huaj. Administrata rajonale e zonave të mbrojtura në Korçë nuk ka ndar momente nga vizita e turistëve në këtë park, i cili fton dhe ofron një potencial të madh për natyrën, biodiversitetin dhe kulturën që ka. Turistët shumë vizitojnë parkun kombëtar Prespës gjatë sezonit të verës. Pajisja me sinjalistikën informuese dhe promovuese të vlerave natyrore kulturore të parkut kombëtar Prespa është një pikë e rëndësishme për promovimin e duhur të zonës në shërbimin e turizmit. Teksoi ADZM Korçë, parku kombëtar Prespa bën pjesë në zonat e mbrojtura kategorisë 2, vendimin i cili është pallur në vitin 1999. Përfaqësues specifik të florës dhe faunës janë Venia Juniperus Excelsia, Centaurea Prespana, Viola Eczemia, Dhia e Egër e Ballkanit, Rupi Kapra Balkanica, Ariu i Murm, Usus Anactos, Pelikani Kaçorel, Pelikanus Crispus. Momente në natyrë në park janë venjat e Kalamastrit, Zgavra e Zaverit, dushjet e Manastirit Djellas, Ishulli i Maligradit, Gurët e Mumjes, Shpella e Trenit. Objekte kulturore fetare historike brenda zonës janë Kisha e Shën Marenës, Kalamas, Kisha e Shën Gjergjit, Gollomboc, Kisha e Shën Pietrit Zarosh, Kisha e Shën Mërisë.